Dhe ajo që duhet bëjnë me çdo kusht është që ta çojnë në një nivel tjetër marrëdhënien me njerëzit. Ta çojnë në një nivel tjetër komunikimin me të gjithë. Dhe kur themi që kanë ardhur shumë të djathtë dhe kanë votuar, duhet kemi parasysh edhe tjetër, ne nuk e dim kush janë ata që kanë votuar. Prandaj duhen trajtuar të gjithë me maksimumin e respektit, gjë që duhet bëjë që edhe merita të marrë një vlerë edhe më të madhe, dhe të jetë një kusht edhe më i palëvizshëm kur zgjedhim njerëzit që duhet bëjnë punët, sepse ne na duhet bëjmë punët. Atë përmbysje edhe ngjyrash në hartë, ne ta kthejmë në një përmbysje në mendësi, ta kthejmë në një përmbysje në ekonomi, ta kthejmë në një përmbysje në të gjithë aspektet e jetës, në mënyrë që Shqipëria të mos funksionojë më asnjëherë në të ardhmen kur të zgjedhë si një cop lart blu dhe një cop tjetër mavi, po të funksionojë gjithmonë kuqezi. Pas Shkodrës, Dibra ishte qarku i dytë që kryeministri Edi Rama zgjodhi t'i thoshte faleminderit për mbështetjen në 14 maj, në takimin e parë me qytetarët e Matit, kreu i qeverisë. Njoftoi se bashkia do të jetë më hapur për qytetarët. Do marrim dhe iniciativa konkrete për të bërë bashki më të hapura, për të pasur më shumë komunikim, për të pasur më shumë ndërveprim me qytetarët dhe për të krijuar një ndjenjë edhe më të fortë komunitetit që në këtë punë, në këtë rrugë, në këtë përpjekje, në këtë hallë, në këtë probleme jemi të gjithë bashkë. Jemi të gjithë bashkë dhe jemi të drejtë, duhet të jemi të drejtë për drejtë, çfarë mund bëhet, çfarë s'mund bëhet, sa më të hapur dhe sa më drejtë për drejtë jemi, aq më shumë do të krijojmë edhe esencën e një familje, e cila mund të ketë njerëz që mendojnë shumë gjëra ndryshe, por në fund të ditës janë të gjithë bashkë, sepse nga puna e përbashkët të gjithë marrin më shumë. Një falënderim Rama u rezervoi edhe atyre që nuk kanë votuar koalicionin Bashk Fitojmë, pjesë të cilit ishte Ilir Meta.